Ok, pas këtë shio ka ujori bashkë me dashin 14 shkurtin. Tani, një pyetje kam, folëm pak për këtë shkëndijat pranverore, tham fjalët e mira në fillim, po pastaj duke treguar për shenjat të duk pak shkurti si një muaj, jo fort i mirë, jo fort i përshtatshëm për zhvillimin, për karrierën, për dashurinë, për shumë shenja, apo për shumicën e tyre. Pse shkurti me këtë lloj ndikimi negativ, si kemi planetet të rreshtuar? Jo, absolutisht unë nuk thash që shkurti është negativ, është për disa shenja. Po pra, për disa shenja, po pra, po u duk si shumë shenja. U duk si shumë shenja, po e mora unë personale për Luanin. Jo, për Luanin po. Për shenjën e Luanit është një muaj kritik. Pa. Duke gjykuar nga pozicionimi i planetëve, nuk është muaj i Luanit. Luanit do duhet pres Marsin për të rregulluar disi, për të rregulluar disi dhe në prill akoma më mirë. Në përmisim, për sa i përket shkurtit, unë ndez lambën e kuqe për t'i thënë Luanëve kujdes, sepse janë shumë sektorë në cilët ju jeni në klasifikimin e fundit fare. Prandaj kujdes Luanët me krenarin, kujdes me egon tuaj, nuk është momenti që të prisni vlerësime, nuk është momenti që të prisni komplimente nga të tjerët, sepse jeni në fund të klasifikimit, por ju do t'i keni këto në të ardhmen, në muajin e ardhshme, edhe në muajin tjetër akoma më shumë. Prandaj them për Luanët, duke ditur ego dhe krenarinë e Luanit, mos i prishni ato pak gjëra që keni rregulluar gjatë fillimit të këtij viti. Kush do ta ketë 14 shkurtin flas jo vetëm si data më të ndezura, po 14 shkurtin si ditë ndarje. Si ditë ndarje? Po. Kush rezikon që për 14 shkurt të ndahet, pra të mos klikoj fare me datë 14 shkurt? Se ka dhe nga ata që me 14 shkurt dalin edhe s'kam bërë një dhurat apo... Ideja...